Një ditë pas sulmi terrorist që përgjaku Stambollin, policia turke arrestoj 9 persona të dyshuar për lidhje me shtetin islamik. Tre prej tyre janë shtetas rus që besohet të kenë dhënë mbështetje logistike për gjihadistët. Operacionet u kryen në qytetet e Antalias dhe Izmirit, gjatë cilave ushtruan kontrole në disa zona dhe u sekuestruan armë dhe dokumenta. Mbetet e paqartë nëse tre shtetasit rusë të arrestuar në Antalya kanë patur rol në përgatitjen e sulmit. Konsullata ruse në këtë qytet e konfirmoi lajmin e ndalimit të tyre, por njoftoi se motivet e arrestimit po sqarohen. Gjashtë prej të ndaluarve besohet të kenë rekrutuar militantë për të luftuar për shtetin islamik. Ndërkaq media turke publikuan foton e parë të kamikazit që shpërtheu veten mes turistëve, duke shkaktuar vdekjen e 10 personave dhe plagosjen e 15 të tjerëve, shumica shtetas gjerman. Ai është 28 vjeçari Nabil Fadli, lindur në Arabinë Saudite, që kishte mbritur në Turqi nga Siria në 5 janar dhe kishte kërkuar azil. Identiteti i Fadliut zbulua pasi hetuesit gjetën një nga gishtat e prerë në vendin e ngjarjes. Tashmë policia është vënë në ndjekje të bashkëpunëtorëve të mundshëm të tij, pasi Fadli ishte paraqitur në qendrën e emigracionit me 4 persona të tjerë. Pavarësisht sulmit terrorist, ministri i Brendshëm gjerman Thomas de Maizière, që vizitoi Istanbulin, deklaroi se nuk ka informacione që turistët gjerman të kenë qenë objektiv i tij dhe se nuk ka arsye që të ndalen udhëtime drejt Turqisë. Shërbimet sekrete turke kishin njoftuar për rrezikun e sulmeve terroriste, në shënjestër të cilëve do të ishin të huajt. Alarmi u dha në datat 17 dhjetor të vitit të shkuar dhe në 4 janar. Xhihadistët e mbërritur nga Siria do të godisnin zonat e populluara nga turistë apo ndërtesat e përfaqësive diplomatike të vendeve të NATO-s të përfshira në luftën kundër ISIS.